Gjatë vizitës së sotme në Shkup, shefi i NATO-s Stoltenberg theksoi edhe një herë atë që e ka përsëritur në këto muaj pas ftesës së Maqedonisë në NATO, se rruga e vetme për të bërë antare e NATO-s është kalimi i referendumit me sukses dhe se rrugë tjetër nuk ka. Pata takime shumë të mira me të dy, me presidentin dhe me liderin e opozitës. Dhe unë mendoj se gjatë vizitës në këtë shtet, unë takova të dy pushtetet, kryeministrin dhe ministrat, por gjithashtu edhe opozitën, sepse kjo është pjesë e jetës së demokracisë së fortë. Për mua është e rëndësishme që të dëgjoj dhe të kuptoj shqetësimet e tyre, andaj për mua ishte mjaft e rëndësishme që të takoj presidentin dhe liderin e opozitës, si dhe grupet tjera parlamentare. Mesazhi im në këto takimi ishte se kjo është një mundësi historike për këtë shtet, është mundësi e kalibrit që njëherë në jetë për të bërë pjesë e komunitetit ndërkombëtar, për të bërë antare e NATO-s dhe për të bërë antare e Bashkimit Evropian. Por për të arritur këtu, ju duhet ta përmbushni marrëveshjen e emrit. Nuk ka rrugë tjetër, nuk ka rrugë alternative për në NATO. Unë e them këtë sepse unë e kuptoj se njerëzit në këtë shtet kanë një dëshirë apo një alternativë abstrakte që t'i thonë jo marrëveshjes dhe po antarësimit në NATO, por kjo alternativë nuk ekziston. Nuk ka asnjë mundësi që ta antarësoni në NATO pa marrëveshjen e emrit. Pra ju ose mund t'i thoni po marrëveshjes dhe po NATO-s, ose jo marrëveshjes, por ashtu i thoni jo edhe antarësimit, pohoi Stoltenberg. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev u shpreh para shefit të NATO-s se ai është i sigurt se referendumi do të kalojë me sukses. Madje ai shtoi se referendumi ka një mbështetje prej 75 deri në 80%. Ai po ashtu theksoi se menjëherë pas referendumit që do të kalojë me sukses, do të fillojë edhe faza tjetër, ajo e ndryshimeve kushtetuese. Jam i bindur se referendumi do të jetë i suksesshëm dhe se pas saj do të mund të vazhdojmë me ndryshimet kushtetuese pa vonesa. Pres që procesi të përfundojë në kohë që të mund protokolli për hyrje në NATO të nënshkruhet në fillim të vitit të 2019 dhe që të mundin vendet antare në NATO të fillojnë procesin e ratifikimit. Me padurim presim që ta marrim vendin e merituar në NATO dhe plotësisht ta shfaqim peshën dhe përgjegjësinë në aleancë. Rezultatet e anketave të opinioneve publike janë të mira. Qytetarët tanë duan që të zgjidhet çështja e emrit dhe vendi të bëhet antare e NATO-s dhe Bashkimit Evropian. 75 deri në 80% e mbështesin antarësimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Kjo na jep optimizëm se jemi në rrugën e vërtetë, pohoi Zaev. Stoltenberg tha se NATO-ja i ruan të sigurt 1 miliard njerëz në botë dhe se siguria sjell edhe prosperitet ekonomik. Ai shfaqi falënderim për kontributin e Maqedonisë ndaj operacioneve dhe misioneve të NATO-s.